Të dhënat e vazhdueshme që Edwin Kidd merr nga Shtetet e Bashkuara dhe roverat kinez duke eksploruar njëkohësisht sipërfaqen e planetit Mars e mbajnë atë pjesën më të madhe të ditës të zënë në laboratorin e tij ku punon në Universitetin e Chicagos. Mbledhja e informacionit në fushën e studimit të tij ishte realizuar tradicionalisht duke përdorur teleskop dhe analizuar meteorët apo gurët e pakët të hënës të sjellë nga astronautët amerikanë në tokë në vitet 1960-1970. Por misionet e reja në planetin Mars po ndihmojnë zotin Kidd dhe kolegët e tij të kuptojnë më mirë planetin e kush pas provave të mbledhura nga mjetet robotike. Ne vetëm kemi gërvishtur sipërfaqen e asaj që mund të zbulojmë. Ne nuk e dimë se çfarë do të sjellë faza tjetër e eksplorimit. Gjatë një seance dëgjimore me dhomën e përfaqësuesve që u zhvillua në distancë, administratori i NASA-s Bill Nelson, një isha astronaut dhe ish senator amerikan nga Florida, dha alarmin për suksesin e fundit të programit hapësinor kinez. Ai tha se ky mision nuk ishte e kufizuar vetëm në planetin e kuq, por cila është arsyeja pse zoti Nelson po nxit ligjvënësi të mbështesin programin Artemis të NASA-s, i cili planifikon të kthejë njerëzit për fshirgruan e parë në hënë, ndërsa planeti Mars do të jetë destinacioni përfundimtar. Administratori i NASA-s thotë se Kina është në një rrugë të ngjashme. Unë mendoj se kjo është duke shtuar një element të ri, nëse duam të bëhemi serioz dhe duhet të marrim shumë aktivitete, duke ulur njerëzit përsëri në sipërfaqen e hënës. Kina po fiton me shpejtësi ndaj SBA-ve dhe evropianët janë gjithashtu në këtë garë hapësinore, thot profesori astronomisë dhe astrofizikës Rocky Kolb. Profesori në Universitetin e Chicagos beson se një garë e re hapësinore mund të jetë pozitive. Ai thot se programet hapësinore të Shteteve të Bashkuara dhe të Kinës të bashkëpunonin më shumë se sa të konkuronin. Ka shumë talent në Kinë që ne mund ta përdorim dhe shumë burime në Kinë. Dhe ata kanë shumë para për të eksploruar hapësirën. Por si zoti Kidd dhe zoti Kolb pranojnë se ekziston një kufi për bashkëpunimin midis Shteteve të Bashkuara dhe Kinës. Teknologjia e përfshir në eksplorimin paqësor të hapësirës mund të futet në përdorime ushtarake. Për gjeoshkencëtarin Kidd ka pengesa ligjore për bashkëpunim dypalësh midis NASA-s dhe programit hapësinor kinez, por të hetur për më shumë informacione, të dy ekspertët thonë se ka vetëm një planet Mars dhe ai nuk i përket Shteteve të Bashkuara dhe as Kinës.